Ne me Artanin e provum në 2016-ën, 20 vite Bashkimi Demokratik për Integrim në Çair është fitimtar, është fitus. Vetëm në 2016-ën humbëm zgjedhjet dhe jo partia e dytë, po partia e tretë. Dikush thash, kohë e vështirë, kohë e rëndë, ishte 2016 apo krize. Po kur e largum atë Artanin dhe e morëm ne në dorë tona, në emër të BDI-s, prap BDI-a ishte fituese në 2017 me Visarganiun dhe vazhdojmë me fitore të tjera. Në 2020 duke pas parasysh se është ekspert për të humbë vota, njëri i cili nuk mund fiton as këshillin vendor ku jeton, ne atë e largum nga fushata, e largum nga kandidaturat, e largum dhe më thonë para opinionit, për t'i dhonë porosi qytetarit votuesit se nuk e bëjmë më këtë gabim. Dhe kur votuesi na besoi neve në 2020-ën, me një fitore dhe përkraje të sinqert, ne e vendosëm në kryet vendit. Pra, ai njeri nuk ka legitimitetin e qytetarit, nuk ka legitimitetin e votuesit, dhe është i vetmja qeveri e BDI që nuk ka kalu as filtrin partijak këshillin e përgjithshëm. Pra nuk ka legitimitet të qytetarit, nuk ka legitimitet të strukturave partijake dhe për hir vetëm të hatrit ndaj Ali Ahmetit dhe për shkak se ishë maqenia para proceseve të rëndësishme integrimeve NATO se këto tjera, ne heshtëm një periudhë për t'jo dhonë mundësi që spaku, pa legitimitet, po me pun t'i përfitoj e votus, me pun t'a përfitoj e strukturën.